Pas eskalimit të situatës ndërritnike në sheshin Skënderbeu, presidenti i shtetit Stevo Pendarovski ka reaguar në lidhje me këto zhvillime. Ai ka thënë se është e papranueshme përdorimi i dhunës dhe nxitja e dhunës për qëllime politike, ndërsa pret që të gjithë personat të cilët u involvuan mbrëm në këtë incident, të arrestohen dhe të sankcionohen në afatin sa më të shkurtur kohor. U bëj apel të gjithë organizatorëve të protestave të cilat po mbahen këto ditë në Maqedoninë e Veriut të ndërmarrin përgjegjësi dhe të drejtën e tyre demokratike që të protestojnë, ta vazhdojnë ta praktikojnë me dinjitet dhe pa dhunë. Edhe kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski reagoi në lidhje me incidentin e dieshëm. E tha se dhuna nuk e zgjidhe dhe akuzon opozitën që po fshihet pas popullit. Dje pam shembul të të mërshëm politikanës që kishin një tendencë të paka përcueshme për të luajtur rolin i viktimës, për shkak të dëshirës së madhe për pushtet. Lojrat të tila tregojnë fytyrën e vërtet të atyre që fshihen pas popullit, një dit inkurajojnë në radikalizëm, ditën tjetër të rrhiqen dhe distancojnë nga qytetarët që më pari manipuluon. Përderisa jeta e qytetarëve vjet në rrezik nga incidentet e tila, partit politike edhe në fajnë tek njëra tjetra. Nga LSD më thonë se sjellja opozitës është e rrezikshme, pasi sipas tyre po inskenohen situata që mundohen të tregojnë një lloj tensioni ndërritnik. Christian Mickovski nuk është kurfar viktime, por është regjisori skenari të përgjakshëm, skenari përgjakshëm me partnerët e tij të koalicionit, e Majta dhe Alianca, i cilën në fund dështoi. Mickovski mbrëm nuk ishte cak, por vetëm e luajti rolin më të keq për shtetin dhe qytetarët. Nga BDI thonë se incidenti dieshëm në sheshin Skënderbeu është inskenimi vëmëror të PMN-s, Levicës dhe AŠ-s. Deklarata të tilla vijnë nga partitë opozitare dhe janë pasoje drejt për drejt e koalicionit Levica të 5 nëntorit të vitit të kaluar në tavolinën në të cilën ishin ulur të gjithë këta që janë participient pjesëmarrës në këto protestat e këtyre ditëve. Ju e pat dhe dje vetë ishi dëshmitar të një incidenti të inskenuar nga aktivist të VMRO të PMN-s, Levicës dhe Aliancës për të prodhuar incidente dërretnike. Ndërsa opozita fajson partit në pushtet, VMRO të PMN thot se incidenti mbrëmshëm si pas parametrave është montazh klasike policore. Kreu i kësaj partije Christian Mickovski akuzon se personi i cili ka gjuajtur me armë, ka dashur të vrasë atë. Po dolgo vreme dobivam. Qëllimi ishte ose vrasja ndonjë qytetari pa faj, nën me fëmijë, pensioner, njeri i ri, ose vrasjen time. Dhe kjo është dashur të ngjasoj një konflikt ndërretnik, ndërsa në realitet nuk është asgjë përpos luftë për pushtet, karrige, funksione të partive që janë pjesë e qeverisë. Kjo nuk ka lidhje me mos tolerancën ndërretnike, por luftë për pushtet. Galeanca për shqiptarët thonë se për 2 ditë radhazi shqiptarët e Shkupit janë të pamrojtur nga shteti dhe policia, ndërsa akuzuan pushtetin për si qëtojnë skenarin e përgatitur. Dënojmë fuqishëm sjelljen e LSDM-s dhe BDI-s, të cilat sot në vend që të punojnë në mbrojtjen e qytetarëve në përgjithësi dhe shqiptarëve të rrezikuar në veçanti, zgjodhën të tensionojnë situatën me akuza për skenare ndaj opozitës shqiptare. Nga AŠ pyesin sa ishte ky skenari dakorduar në takimet Aliametit me ambasadorët ruse serb.